Ajo që e do natyra e demokracisë është që të kemi një debat. Dikush duhet mbaj përgjegjësi. Se kjo historia është që un po ju çoj një kandidat tjetër se vetë s'dua të dal në Tiranë dhe ndërkohë po ngrej gjithë Shqipërinë kundër qeverisë, edhe kjo është e pandershme. Ti shmangesh debatit në Tiranë ose dërgosh dikë tjetër dhe të fshihesh dhe të thuash që un s'kam asnjë përgjegjësi për këto. Kjo është e pandershme. Ndaj do t'ju inkurajoja, nëse jeni të gatshëm të mirëprisni një debat, po ja them që sot jam gati për debat. Jam gati të flas për çdo leje ndërtimi që zhdon. Këto zgjedhje e kanë një shans fantastik. 35-36 ditët e ardhshme që kanë mbetur e kanë një shans fantastik që diskutojmë për këto çështje reale. Jemi të bezdisur nga konfliktet politike. Jemi të bezdisur sepse ato nuk sjellin bereqe. Prandaj një nga detyrat e mia kryesore është larg debateve boshe. Ti themi mjaft mjaftit dhe pro besimit për të ardhmen në qytetin tonë. Për të ardhmen e juaj, besim në të ardhmen, punë dhe dinjitet do të jetë moto e jone për Bashkët. Jam shembull i qartë i fruteve të punës me dinjitet se ku mund të arrijë një njerëz.